e kënga juaj në Radio Shkodra. Ferit Bara, si autor, pedagog dhe specialist i muzikës. Vlerësimi i personave me kontribute të shuara në fusha të ndryshme, moslënja në harresje këtyre perdave, respekti ndaj tyre, vendosja në piedestal apo stimulimi në mënyra të ndryshme për ato çfarë dhana bën për vendin, është detyrë e shtetit, por edhe e çdo njërit nga ne. Njëri nga këto perda të çmuara ishte edhe profesori i kantos dhe muzikologu Ferit Bala. Por përveç të gjithë kontributit të tij dhënë ndër vite, ai do të mbahet më ngjant për të gjithë kontributin dhënë në Radio Shkodra me librin e tij Kënga dhe këngëtarët shkodranë. Profesor Ferit Bala lindi në një familje qytetare shkodrane me 12 prill të vitit 1934. Nëna e tij Nexhia ishte bija e Ahmet Buriçit, bir nga familja përmendur e Daud Buriçit. Ajo pati 6 fëmijë, 3 vajza dhe 3 djem. Babai i Feritit, Nuhi, njihej si pronari i mall tokësh në Shkodër. Fisi i tij si origjin vinte nga pecet në malsinë e Dugagjinit. Nga familja dhe fisi i Feritit ka patur shumë arsimtar të njohur për ndihmesin e tyre në arsim, si në Shqipëri ashtu dhe në Kosovë. Ndër vëdhëzërit e Feritit, Bebiu ishte profesor i gjuhës shqipe dhe njihet si themeluesi i degës për gjuhë letërsi në Universitetin e Shkodrës, atko instituti i lartë pedagogjik. Ai ishte mësues i popullit, deputet si dhe i laureuar me çmimin e Republikës së klasit të parë. Ndërsa Nazmiu është i njohur si administrator dhe krijuesi i idejës së pashëve të madhrave në zonën e Veriut. Shkodën fitore, profesor Feridi e bëri në Shkodër në mesejtore 24 maji, ku mësues muzike pati kompozitorin Prenk Jakova, që në atë kohë, Prenka e klasifikoi Feridin së bashku me Enver Dibrën si një nga zërat më të mirë të shkodës dhe aktivizoi në përmjet shtëpisë pionierit në melodramën Dasma Shkodrane. Aty djaloshi i Shkodran bie në kontakt me këngëtarin e njohur File Gjeloshi, Bikëndoja, Leo Prela bariton. Për shkak të zërit bukuret veçantë, a i zgjidhet së bashku me Klotilde Shentojen, Florinda e Ndrek Gjergjin, nga specialistët të rust muzikës për të dërguar në festivalin ndërkombëtar të rinis në Bukuresht. Ky aktivitet ku morën pjesë 100 kurist nga Shqipëria, të gjithë të veshur me kostumet e bukura shqiptare, pat si drejtues artistik muzikantin e njohur Gaçua Vrazi dhe u vlerësua me çmimin e tretë. Duke parë dëshirën dhe talentin e Feritit, Viktori i fotos tam unguli komshja i të futet në liceun artistik të Tiranës, ku në vitin 1953 filloi të studioj për kantor në kujdesin e vazhdueshëm të këngëtares Maria Kraja. Një ndër mësueset që pat ndikim të madh tek Feridi ishte pedagogja bullgare Vasilika Bakerjeva, e cila atko ishte edhe mësuesja këngëtares Veçezela. Me mbarimin e liceut në vitin 1957, së bashku me Çeskzadeën e Gaçoçakun, janë ndër të parë që themelojnë dhe punësohen në ansamblin e këngëve dhe të vallëve në Tiranë, ku Feridi ndejti vetëm 3 muaj pasi u thirr në shërbim në Ushtarak. Ministria e Mbrojtjes e përzgjedh atë jashtë dëshirës së tij për ta dërguar me studime si inxhinier në shërbim të flotës ushtarake shqiptare në Bashkimin Sovjetik. Nga këngulja e tij për të qëndruar në Shqipëri, ai lejohet të jetë pjesë e ansamblit të ushtrisë. Pas periudhës ushtarake, emërohej si shef muzike në klubin e Rinis, Heroi të Vigut, ku ishte bashkëpunëtor me kompozitorin Zef Leka, i cili e mbështeti shumë në punën e tij. Në janarin e vitit 1962, fiton studimet e larta në konservatorin e sapo krijuar të Tiranës në degën e kantës. Ishte bashkëstudent me këngëtarët e njohur Gaçoçaku, Luiza Çako, Irina Gjerko, Kristesh Paspali. Me mbarimin e studimeve universitare, u emërua si këngëtar në Teatrin e Operës dhe Baletit, ku pat disa koncerte vokale si dhe disa role në opera të ndryshme. Pas kësaj, ai transferohet në Shkodër, në klubin e Rinis, ku qëndron si shef i muzikës deri në vitin 1970. Në vitin 1971, fillon punë në degën e sapo krijuar të kantos në shkollën e muzikës Prenk Jakova në Shkodër, ku nxori maturantët e parë apo zburoi talente si Valdete Hoxha, Agim Hushi, Violeta Agashi, Enriketa Kuçani, Valentina Hasani, Sabahet Vishnja, Mefaret Elaze, Frano Lufi. Në shkollë merret me krijimin e programeve mësimore, si dhe jep eksperiencën e tij metodike në hapjen e shumë shkollave analoge në të gjithë vendin. Si pedagog dhe specialist i muzikës, Feriti i merret me punime shkencore, shkruan artikuj të ndryshëm problemor të mësimdhënies në kantun në shtypin shqiptar, apo merr pjesë në emisione televizive. Në këtë vit, dekorohet me urdhri nga infrashri i klasit të tretë, që nga vitin 1986, Feridi mban titullin mësues i dalluar,
Çmimi në infrashëri klasit të dytë për arritjet e larta në procesin mësimor e merr në vitin 1990 dhe në 2011 nderohet nga Bashkia e Shkodrës me titullin Frank Jakova. Ferit Bara ka një veprimtari të gjerë didaktike dhe është autori disa librave për shkollat e mesme të muzikës, si ushtrime e vokale, përmbledhje me arje e romanca e tjerë. Së bashku me shok të tjerë muzikant, themelon në Shkodër shoqatën artistike Dëshamirë të këngës shkodrane, duke organizuar aktivitete të ndryshme koncertore dhe shkencore. Si çdo shqiptar mbas daljes në pension në vitit 1990, provon emigracionin në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe në Kanada, nga ku kthehet rreth vitit 2000. Po këtë vit, boton librin kritik në rulishtin e këngës dhe të këngëtarëve popullor shkudran. Në vitin 2009, boton librin fjalor muzikori i komentuar dhe në vitin 2011, me rastin e 50 vjetorit të shkollës së muzikës Frank Jakova, boton librin 50 vjet arte e kulturë dhe librin Këshilla për këngëtarët. Në vitin 2012, nxjerr në treg një libër për mbledhje pjesësh popullore që është bashkëpunimi autorit me shumë kompozitor dhe krijues shqiptar. Së fundmi, në vitin 2014, nxjerr monografin Kënga dhe këngëtarë shkudran pjesa e parë, në 2015, pjesën e dytë të këtij libri. Si këngëtar lirik dhe si solist i ansamblit amator të Shtëpisë së Kulturës së Shkodrës, Feridi u shua për interpretimet e tija me nivel të lartë në aktivitete e konkurse të ndryshme kombëtare, ku u vlerësua me çmime, diploma dhe medalje të ndryshme. Role të realizuara në opera: Gjini te opera Mrika e Prenk Jakovës, Plaku te opera e Rahmaninovit, Mbreti te Maçoku me qizme e Korsakov, Sparofuçili te opera Rigoletto e Verdit, Selimi te opera Drit kudo, Drit e Mark Kaftalit, Gjergjin te opera Celula e Kuqe e John Kapedanit. Profesor Ferit Bala, me ndihmesën dhe profesionalizmin e tij në fushën e muzikës, është dhe do të mbetet një nga perlat e çmuara në gjerdanin e intelektualëve e atdetarëve shqiptar, ai ndrojet në një korrik të vitit 2020.